Të dashur dëgjues, në videon e sotme do të flasim për disa zbulime të mëdha që kanë bërë pulumbarët. Pulumbarët ose zhytësit janë profesionistë dhe arkeologë në New York. Ata kanë bërë disa zbulime jashtëzakonisht të rëndësishme që kanë ndryshuar historinë, shkencën dhe njohuritë tona për oqeanet. Disa nga zbulimet më të mëdha që janë bërë deri tani janë qytetet të fundosura në ujë, Heraklion, Kanopus në Egjipt. Këto qytete të lashta egjiptiane janë zbuluar në detin Mesdhe dhe kanë mbi 1000 vjet në ujë. Dvarka në Indi është një qytet i lashtë i lidhur me mitologjinë hindu. Dëshmon se civilizimet e lashta kanë qenë shumë më të zhvilluara se sa mendohej. Pulumbarët kanë zbuluar anije historike dhe thesar, anije romake dhe greke, anije vikinge jashtëzakonisht të ruajtura, Titanikun në vitin 1985. Zbulimi i tij ishte një moment historik për eksplorimin e thellësive. Të gjitha këto na japin njohuri për tregtinë, luftrat dhe jetën e së kaluarës. Mekanizmi i Antikithirës në Greqi, i zbuluar nga pulumbar në vitin 1901, konsiderohet si kompjuteri i parë analog në botë. Kjo tregon revolucionarizim për historinë e shkencën dhe astronominë. Forma të reja jete detare. Pulumbarët kanë zbuluar specie të panjohura në thellësi ekstreme, organizma që jetojnë pa dritë dhe me presion të jashtëzakonshëm. Të gjitha këto ndihmojnë në kërkim për jetë edhe jashtë tokës. Vulkane dhe struktura gjeologjike në ujore. Male në ujore më të larta se malet toksore. Vulkane aktive dhe qarje tektonike, të cilat ndihmojnë në kuptimin e tërmeteve dhe ndryshimeve klimatike. Ekosisteme unike, që do të thotë burime hidrotermale, të zbuluara në vitin 1970. Jeta ekziston edhe pa diell. Hartëzimi i thellësive të oqeanit. Pjesë të mëdha të fundeve oqeanike u zbuluan si rezultat i zhytjeve të thella. Zbulimet e pulumbarëve kanë rishikuar historinë, kanë zgjeruar biologjinë, kanë ndihmuar gjeologjinë dhe gjithashtu kanë hapur horizonte për eksplorimin e hapësirës. Disa nga zbulimet në ujore që ende mbeten mister, edhe pse janë studiuar për dekada janë monumenti Uonaguni, Japoni. Kjo është një strukturë masive guri në fund të detit. Ka forma gjeometrike shumë të rregullta, shkallë dhe kënde të drejta. Misteri është formim natyror apo qytet i ndërtuar nga njeriu mbi 10.000 vite më parë? Rruga Bimini e Bahamas. Ekzistojnë gur të mëdhenj të rreshtuar në vijë të drejtë në ujë. Misteri kjo është mbetja e Atlantidës apo formim natyror gjeologjik? Mekanizma të panjohura në ujore. Pulumbarët kanë zbuluar objekte metalike të gjetura në rënoja anijesh të lashta. Misteri kjo është teknologji e humbur apo keq interpretim modern? Krijesa të pa-identifikuara. Pulumbarët kanë treguar pamje sonarësh dhe regjistrime me video me forma të pazakonta. Misteri këto janë specie të reja apo iluzione optike të thellësisë? Anije pa ekuipazh. Janë zbuluar anije të fundosura pa shenja njerëzish apo ngarkese. Misteri këto janë aksidente, grabitje apo fenomene të panjohura. Fryma blu.
Këto janë gropa shumë të thella vertikale në dete. Misteri është, kanë thellësi të pasaktësuar, janë rryma të çuditshme dhe bëjnë zhdukjen e zhytësve. Strukturat rreth kubës janë forma piramidale në thellësi mbi 700 metra. Misteri është, ky është qytet i lashtë apo formacion natyror? Zhurma misterioze nga oqeanet. Ekzistojnë tinguj si Blob, Julia, Upsvep. Misteri është, këto janë krijesa gjigande apo procese natyrore të pazbuluara më parë? Një e vërtet interesante është se mbi 80% e oqeaneve nuk janë eksploruar plotësisht, prandaj misteret janë më shumë se sa përgjigjet. Raste turistësh në zhytje rekreative. Zhytës që humbin grupin, dalin për pak në sipërfaqe, por nuk shihen më. Misteri është, deti i hapur gëlltit gjurmët shumë shpejt. Shpesh nuk gjenden as pajisjet e tyre. Paniku akut. Edhe zhytës me përvojë mund të përjetojnë panik akut. Misteri është sepse trupi reagon kundër logjikës në disa raste ekstreme. Lind pyetja, pse ndodhin zhdukjet? Këto zhdukje ndodhin nga thellësia dhe presioni, nga iluzionet vizuale, nga humbja e orientimit, nga probleme psikologjike nën ujë dhe nga gabime shumë të vogla por fatale. E vërteta e fuqishme është, deti nuk fal gabime dhe nuk zbulon gjithmonë sekretet e tij. Edhe sot, disa raste mbeten pa përgjigje. Disa masa sigurie që shpëtojnë jetën janë masat kryesore të sigurisë, që realisht shpëtojnë jetën në zhytje, janë ndërtuar nga përvoja, hetimet e aksidenteve dhe rregulla ndërkombëtare. Mos e nënvlerëso trurin. Paniku është armiku numër 1. Rregulli është, ndalo, merr frym, mendo, vepro dhe praktiko ushtrime qetësimi para se të ndodhin problemet. Mos u zhysni kur vetëm. Sistemi Bu2 shpëton mijëra jetë çdo vit. Kontrolloni njëri tjetrin, ajrin, pajisjet dhe sinjalet. Para çdo zhytjeje bëhet kontrolli i pajisjeve, i BCD-s, i peshës, i ajrit rezervë dhe një defekt i vogël sjell një rrezik fatal. Një zhytës duhet të respektojë thellësinë dhe kohën, të mos të kalojë certifikimin e tij, të mos injorojë kompjuterin e zhytjes dhe ngjitja shumë e shpejtë përbën një rrezik serioz. Një zhytës duhet të njohë kushtet e ujit, rrymat, temperaturën dhe dukshmërinë. Nëse kushtet ndryshojnë, ai duhet të ndalojë zhytjen. Kjo nuk është dobësi, por është mençuri. Zhytësit duhet të kenë ajër rezervë, burim ajri alternativ, thikë prerëse dhe bojë sinjalizuese. Një zhytës nuk duhet ta shtyjë trupin përtej limitit. Ai nuk duhet të zhytet kur është i lodhur, i sëmurë dhe në stres. Trupi në presion reagon ndryshe. Zhytësi duhet të planifikojë zhytjen, të studiojë thellësinë, kohën dhe daljen emergjente. Ndryshimi i planit nën ujë rrit rrezikun. Zhytësi duhet të dalë më herët nëse diçka s'është në rregull. Intuita shpesh ka të drejtë. Asnjë zhytje nuk vlen jetën. Duhet të bëj trajnim të vazhdueshëm, rifreskim aftësish, ndarja e ajrit, heqja e maskës dhe kontrolli i panikut. Trajnimi praktik shpëton jetë reale. Zhytja e sigurt është ajo nga e cila kthehet zhytësi për të treguar historinë. Ulumbarët më të famshëm në histori që rrezikuan jetën
dhe ndryshuan mënyrën si të njohim detin. Jacques Yves. Ikona absolute e këtij zhytësi është bashkëshpikës, bëri zhytje moderne autonome, hapi botën nënujore për publikun përmes filmave dhe librave. Pa të, zhytja rekreative nuk do të ekzistonte sot. Emil Gagnan, inxhinier dhe zhytës, bashkëpunoi me Cousteau për pajisjen e frymarrjes nën ujë. Ai bëri zhytjen më të sigurt dhe më të suksesshme. Elias Stadiatis, zhytës fungjerës nga simia, zbuluesi kryesor i anijes së Antikithirës. Fal tij u gjet mekanizmi më misterioz i historisë. Enzo Maiorca, rekordmen botëror, bëri demonstrim ekstrem të kontrollit trup-mendje. Jacques Mayol, zhytës legjendar i lirë, arriti thellësi mbi 100 metra pa pajisje. Kjo bëri ndryshimin e kuptimit të kufive njerëzor. William Bebe, eksplorues i thellësive ekstreme, u zhyt mbi 900 metra në bathysferë. Ishte njeriu i parë që pa drejt për drejt jetën e thellësive. Silvia Earle, zhytëse dhe biologe detare, ka kaluar mbi 7.000 orë nën ujë dhe cilësohet luftëtare për mbrojtjen e oqeaneve. Robert Ballard, zbuluesi i Titanikut në vitin 1985, ekspert në robotikën nënujore. Ai lidhi zhytjen me teknologjinë moderne. Silvia Earle, zhytëse dhe biologe detare, ka kaluar mbi 7.000 orë nën ujë dhe cilësohet luftëtare për mbrojtjen e oqeaneve. Ahmet Gabër, rekord botëror në zhytje të thellë, 332 metra. Kjo testoi kufit ekstrem të sigurisë njerëzore. Dave Shav, zhytës teknik, i njohur për një nga rastet më tragjike në histori, që sot përdoret si mësim sigurie për zhytësit. Pra, si përfundim, mund të themi se këta njerëz hapën oqeanet për njerëzimin, zbuluan histori të humbura dhe shtyn kufit e trupit dhe teknologjisë. Ky informacion bazohet në fakte të mbledhura me ndihmën e një asistenti inteligjent.